Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, është namazi ai që mundëson njeriu të jetë me afër Allahut. Namazi është shërus i shpirtrave të trazuara. Namazi është qetësues i të sëmurëve. Ushqim i shpirtit, shërim i zemrës është namazi. Namazi është gëzim i zemrës ime, bebëza e syrit tim, aludon e këtë dëshirë. Lumturia është ajo e cila çdo njeri synon, qoftë njeri u besimtar, apo jo besimtar. Të gjithë njerëzit që jetojnë në mundim, punojnë dhe angazhohen për të sjellë vetes lumturi. Mirë po, lumturia e vërtet është ajo të cilin Allahu Gjellëshanehu e ka definuar më së miri në mënyrën specifike në Kur'an. Sepse Allahu është krijuesi i njerëzit, krijuesi i kësaj bote, botës tjetër dhe krijuesi i gjithësisë. Dhe vetëm ai e di cila është rruga dhe burimi i lumturisë. Një prej gjërave më madhështore, prej veprave më të vlefshme, prej gjërave kryesore që njeriu e bën të lumtur është namazi. Pas besimit në Allahun Gjellëshanehu, nuk ka vepër më të madhe se namazi. محمد رسول الله عليه صلاة الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله بسم الله بدأت كلامي وصلاتي برأي كرلين تفميو që e ka për obligim, si pas hadithet e pejgamberit a.s. që e zanin djathërët në veshin e djathët, i kametin në veshin e majt, pastaj të filloj qysh prej moshës 3 vjeqare, në më thonë prej moshës kur fëmiju është në gjendje të kuptoj, të filloj që atë që fëmiju në ta mësoj qështje ose ta mësoj gjërat të mira, që përkojnë me vetë personalitetin e fëmijut, të ja mësoj ati Kur'anin dal nga dal, të ja mësoj edhe namazin dal nga dal, në mënyrë që kur të arrin në moshën 7 vjeqare, si që ka thonë pejgamberi a.s., urdhënon i thot fëmijët e juaj që të falin namaz kur ata janë në moshën 7 vjeqare. Prindi duhet të ketë një pedagogji, të jetë i përgatitur në aspektin pedagogjik se si të afton fëmijën që të falë namaz. Se çdo fëmijë vepron në bazë të veprave që i bajnë prindrit e tij. Në tre detyra e para çdo muslimani është ta njeh Allahun. Pastaj ta falë namazin. Hoffman dhe shumë grupe thotë duke parë një qetësi të plotë gjatë meditimit, gjatë faljes, thotë besimtarëve, sidomos gjatë thanjes së fjalës Allah, thotë kemi një studimi nga aspekti psikologjik. Thotë kemi vërtet thotë te aja e parë Allah fjala thotë diafragma, kjo është muskuli i cili tkurret nëse një jeton 60 vjet, një 478.000 lehë. Kjo muskul e ndal, nuk pushon pa prap, ka fazin kanon nga zgarra e barkut. Ky muskul thotë fjala Allah, aja par ngritet lart, një përgatitje. Gjëja e dytë, all thot mbushën të gjitha bronshet dhe bronkeolet, thot mbushën të mushkën. Do të thotë arrit një qetësi e sistemit respirator. Lëja e dytë, mushkët janë të mbushura tërësisht dhe Allah, hyja e tretë në fund, thot arrihet qetësia e zemrës. Pandet të fjala Allah thot kemi vërtetuar që arrihet një paraspesh e plot e sistemit kardiopulmonar. A kjo sistem të dy sisteme kryesor në cilat funksionon organizmi i njeriut. Fjala namaz në gjënë arabë rrëdhë nga fjala salah, që dërë thëtë dua në aspektin gjëfësor, lutje, mi bo Allahu të zëvëgjel. Oshë namazi i vetëmi fars, i vetëmi obligim, i vetëmi ibadet, i cili është bon obligim direkt nga Allahu Dhulgjelal të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, pa ndërmjetësimin edhe vetë Gjibrilit. Namazi, për dallim prej të gjitha këtyre, është shpallur në një natë, në një ngjarje e cila është e jashtëzakonshme dhe është interesante, ka të bëjë me udhëtimin e njohur të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, i cili është i njohur si udhëtimi i Isra's dhe Mi'rajit. Dhe në këtë rast, derisa Muhamedi alayhi salatu wasallam ka qenë në qiell,
në fëqinjësin e Allahut Azza wa Jall, atëherë i është shpallur obligueshmëria e namazit. Kjo në vetvete flet shumë për vlerën e namazit dhe flet për faktin se namazi vërtet është një privilegj i madh dhe secili besimtar duhet ta përjetojë namazin sikurse është një ngritje shumë e lartë deri tek Allahu fuqiplot. Falja e namazit është një obligim të cilin e ka obligu krijuesi i gjithësisë për neve. Dhe një njeri, qoftë intelektual apo jo, ai duhet ta kuptoj se për t'u nënshtruar Allahut, krijuesit të gjithësisë, ai i cili e furnizon këtë gjithësi, e mban këtë gjithësi, duhet t'i nënshtrohemi në atë mënyrë të cilën ai na ka mësuar, përmes pejgamberëve të tij, shpallëve të tij. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Namazi është shtylla e fesë, drita e besimit dhe e zemrës, qelsi i lumturisë, miraxhi i besimtarit. Çdo mend se namazi është fitore, namazi është sukses, namazi është shpëtim, andaj ka thënë Allahu xhaleshanu qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, kanë shpëtuar besimtarët ata që namazin e tyre e falin me për ulje. Si kanë mbetur obligim 5 kohët e namazit gjatë një dite, gjatë 24 orëve? Atëherë i është obliguar Muhammedit sallallahu alaihi wasallam falja e 50 kohëve të namazit. Mirë po, sikur se përshkruhet në detajet e atij udhëtimi, kur ka kaluar ka Musaj alaihi salam, i cili ka qenë një prej pejgamberëve që ka qenë maherët para Muhammedit alaihi salam, ai e pyeti se ç'të dhuroi Allahu fuqiplot ty në këtë udhëtim. Ai tha: Allahu më dhuroi namazin, të cilin më obligoi që unë dhe pasuesit e mi ta falim 50 herë gjatë ditës dhe natës. Musaj a.s. i tha se kjo është e vështirë për ty, nga se unë kam përvojë me njerëzit dhe e di se ata sigurisht se do të apërjetoj një randë një gjatë tilë, andaj ktheu tek Allahu dhe kërko që të lehtësoj ty dhe umetit tënë një gjatë tilë. Ai u kthye dhe vazhdimisht duke u lehtësuar nga pes, derisa arriti në gjendjen përfundimtare që është 5 kohët e namazit, dhe Allahu shpalli dhe proklamoj se fjala tek unë nuk ndëron, ato janë për juve 5, ndërsa për mua janë 50, që do në thotë se nëse i falë 5 kohët e namazit, shpërblimi do tjetë sigur se të falen 50 kohë. Një ditë pejgamberi hypë në hytbe në këtë mimberin dhe në mbajti një legjrat duke thënë: Pasha atë që shpirti im është në dorën e tina, ai musliman i cili i falë 5 kohët e namazit, i jep zekatin, agjërën Ramazanin, e bën haqin, do t'i thuhet ati në ditën e gjykimit hy për cilës do derë të gjennetit. Adhurim 5 herë në ditë, do më thënë komunikim me fuqin binatyrore ose forcen absolute, ose mami me thënë me Allahun kofën falë, që me adhuru, me nderu, me respektu edhe me eruit shpirtin, esencën e tina. Pasër ditë Allahu i thret, e janë namaz, e janë në shpëtim. Një herë kemi një rast kur Aisha, bashkëshortja pejgamberit alayhi salam, i thot pejgamberit: zhahët dhe shikon për jam duke falur namaz, kurse këmbët e pejgamberit ishin të ajura, të lodhura nga qëndrimi në këmbë, edhe i detohet: ja Rasulullah, o dërgumi Allah, pa nuk të mjafton ty kur Allahu ti ka falur të gjitha mëkatet, ato që ke bërë më herë dhe ato nëse bën të ardhmë, thotë. Kurse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja kthen me një fjalë, thotë: e fela e kunu abden shakura, a mos të jem një njeri falëndërues, një rob falëndërues ndaj Allahut. Muhamedi alaihi salatu wasallam, i cili një herë ka pyetur shokët e vet se çka do të thoshit sikur se një njeri kishte para derës së shtëpisë së tij një lum i cili kalon aty parë dhe ai 5 herë në ditë deg dhe pastrohet në atë lum, a do të kishte mundësi logjike që në trupin dhe petkat e atij njeriu të kishte ndonjë ndytësir? Ata u përgjigjen: jo. Tha: kështu është shembulli i namazit i cili 5 herë në ditë ja mundson njeriu që të fisnikrohet, që të pastrohet, që ta ngrisë shpirtin e tij, që ta gëllend moralin dhe sjelljen e ti, dhe në këtë mënyrë do në thotë që të ngritet me shpirtin dhe me trupin e ti më afer në pozit dhe autoritet të kalafu që plot. Njëri i cili falë namazin 5 kohë në ditë,
prijet, nuk ka mundësi as mendja me shkuar, e mbyt vetë vete. A ti nuk i vyn barna qëtësimi kër i vje lajmi se ka vdek nana dhe baba, dhe vlau dhe motra dhe burë dhe gruja. Rasulullahu sallallahu alaihi wasallam thot, nata ka një qast të këtil që muslimani i cili e kapa të dhe i kërkon një gjëtë dobish me Allahut, Allahu ja plëtson. Namazi ka një domethënie shumë të madhe për atë njeri i cili gjendet në krizë shpirtërore, i cili gjendet në momente shumë të vështira, për shkak se namazi e ushqen shpirtin e ti. Po nëse ne e falim namazin në mënyrë të plot, ashtu siç na ka porosit pejgamberi ynë Muhammedi a.s. dhe ashtu siç na ka obligu Allahu me librin e ti Kur'anin, në të tri kuptimet e bëjmë lirin e fort me Allahun, bëjmë një lutje të Allahun Gjeleshanu dhe fitojmë mëshiren e Allahu Gjeleshanu e që është synim dhe cak i të gjithë neve besimtarë musliman. Namazi pra është një institucion i cili ndikon në aspektin psikofizik të njëri, ndikon në aspektin, dhe më thonë, trupor, në aspektin mendor, e mbi gjitha dhe në aspektin shpirtëror. Dhe është dokumentuar edhe me hulumtime të ndryshme se zbatimi i 5 namazëve ditore e ka efektin fiziologjik të njëjtë sikur me vrapu 5 kilometra në ditë çdo ditë në aspektin e harxhimit të kalorive të tepërta. Namazi është shkolla më e lartë e koncentrimit njeriu, shkolla më e lartë e frymëzimit njeriu, dhe si till ajo vetëm sa i ndihmon njeriu që të jetë më kreativ, që të jetë më i freskët, edhe gjithsesi që ta ndijë më tepër vlerën e jetës që lënë jeta. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam thot: dy rekate namaz të falura natën janë për njeriu më të dobishme se bota dhe se çdo gjë që ndodhet në të. Pejgamberi vet alaihi salatu wasalam ka pas probleme të mëdha sociale, shoqërore. Të mëdha dhe të mëaj ka përballuar. Paqja shpëtimi Zotit qoftë mbi të gjithë muslimanët që ndjekin rrugën e tij. Kur ka pas ndonjë problem më të madh se zakonisht, thët Bilalit, o Bilal, muzinit vetë, na thërët e zonin, thët na pëshon me namaz, rih na bës salati, ja Bilal, na qëtësën zemrat me namaz, pra, bëne kamet, thërët zonë, bëne kamet, futëm namaz, e ti harrojmë bile këtu problemet më dha që a i kemi. Për këtë shkak, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kishte traditë dhe zakon, kur kishte ndonjë problem apo të lashe, sikur se kanë treguar sahabët, kanë idha hazaba ushej, faza ila sala, kur kishte një vështirësi apo ngushtic, nxitonte për të falë namaz, sepse në të gjente rahati, në të gjente qetësi, në të gjente domethënë prehje. Namazit në sistemin nervor liron disa substanca që quhen endorfine. Substanca të cilat e ndalin dhëmbjen e trupit, në trupin organizmit, dhe dhëmbjen e organizmit tonë. Pande ky endomorfin, po sa të lirohet nga qelizat nervore, si edhe ngritet niveli i serotoninës, këto substanca që ne quajmë neurotransmitor, këto substanca ndikojnë në atë mënyrë që të arrijë pra mbarëspesha psikofizike, do të thonë qetësia e plotë e sistemit neuroendokrin. Namazi është me rëndësi të veçantë, të pazëvendësueshme, të jashtëzakonshme, që njeriu e përgatit për të gjitha ato çka duhet edhe në këtë botë edhe në botën tjetër. Kur jemi të komponenta trupore, të shëndetit trupor, dobit e namazit janë të shumë thjeshta, filluar me pastërtinë e trupit. Obligimi që 5 herë në ditë të pastrohen pjesa më e madhe e trupit, automatikisht i parandalon infeksionet e ndryshme. Marrja e abdestit, që paraqet formën e paraprgatitjes së hyrjes së namazit, ujë ftoft. Ata të cilët për shkak të marrin vazhdimisht ujë të ftoft, hyrja ujit në hund, tregon që ata njerëz që faktikisht nuk vujnë nga sinusit, nga kanë e sinusve maksilar apo frontal. Ma dhe lëvizja e ujtë të ftoft në fillim i ngushtan enet e gjakut, pastaj ato lirohen, duke në këtë mënyrë thot e arrin edhe efektin sekundar në sistemin kardiovaskular. Prayer is not for Allah so much as it is for us. And you think, when you do your wazoo, your blood pressure goes down, your temperature goes down, you become more calm. So prayer itself calms the individual, and obviously the more people who pray, and pray sincerely, then not only are you calm, but at least my belief is you begin now easier to live Islam.
Gjatmave sa abdesit, nikosisht, vjen edhe drejt e prekja e pikave të saktume në trupin e njeriu, hërçu plakat e durve, pastaj paralërat, pastaj qafa, vet aurikullat e lapërt e veshit. Dhe në këtë rast, me këto presione, që i sili bëhet gjatë fërkimi, gjatë pastrimit të këtyre pjesë të trupit, po ashtu dhe shputat e këmve, bëhet nikosisht edhe stimulimi pikave të saktume energjetike, të cilat kanë spjegim si pas mjekësisë vjetër kineze, dhe kjo metod e shërimit, që akupresur, dhe nikosisht të kemi të një stimulim të tjilë. Namazi, unë ta qëjtë parë që është një ilaq, trupor, shpirtëror dhe mendor. Lidhëmeria e drejtë për së drejtë, por e sinqerta, me krijuesin në dëshpërim nuk ka. E një prej tyre është adhurimi, gjithsesi namazi, i cili e eliminon atë, se Zoti gjithmonë është i mëshirshëm, gjithmonë ndihmon. Të jeni të sigurt edhe nga përvoja profesionale mund të them se njerëzit të cilët janë besimtarë, të cilët të zbatojnë namazin në mënyrë të rregullt, ndonëse mund të kenë probleme të natyrës psikike, prej më të ndryshme, megjithatë ato i kalojnë shumë më lehtë dhe këto çrregullime zgjasin shumë më shkurt te ta. Në Kur'anin famlart, falja e namazit apo urdhri për të falë namaz përmendet diku mbi 80 vende, që sinjalizon dhe na bën të ditur të gjithë neve se muslimani nuk mund të paramendohet që të bëj jetën e tij ose të jetoj me një fjalë duke mos e falë namazin. Ai që nuk e falë namazin e rënon besimin dhe islamin e vet. Pejgamberi ynë sallallahu alaihi wasallam ka urdhëruar: koka e fesë son është namazi. Ashtu siç nuk mund të jetë njeriu pa kokë, po ashtu nuk mund të jetë edhe feja pa namaz. Zoti i ka krijuar njeriun për me njoftë atë. Kjo qëllimi kryesor, esencial, fundamental i jetës dhe çdo personi që jeton në planet. Ai njeriu i cili fal namaz mundet pi alkool, jetë alkoolist? S'mundet jetë alkoolist. S'mundet jetë. Ai njeriu i cili fal namaz mund të përdor drogën? A i s'mund. A i njëri cilë falë namaz, mundet me vjev, mundet me platëshkit, mund këndapoj, mund të atratëtej diken, zbëhen bashkë ato. Tre armiqet që e mundoj njërium, që nuk duan të lenjë të bëj i badet, janë shejtani, epshi dhe shokët e këqi. Koka e të gjithë të këqijave është shoku i keq. Njëri që nuk i nënshtrohet dëshirave të këqia, që vinë nga shokët, nëse e falë namazin, nëse nuk i lej ibadetet, namazi i ti është shumë i vlefshëm, dhe këto ibadete kanë shumë vlerë. Se Allahu na ka mësuar në Kur'an se kur njeriu e falë namazin, ai gjithsesi do ta largoj atë prej veprave të këqija. Mirë po, në realitet shofim se vërtet ka njerëz që falen edhe nuk janë të këtill si duhet të jenë, atëherë defektin duhet ta kërkojmë te vetë njeriu. Pse namazi nuk po e arrin atë efekt që duhet ta arrijë tek muslimani? Kjo i ngjan sikurse një pacienti i cili terapinë përshkruar nga mjeku nuk e përdor në mënyrë të drejtë dhe e shohim se ajo terapi nuk ndikon te ai dhe problemi nuk është te ilaçi, por problemi është te vetë mos disiplina e pacientit. Se njeriu i cili fal namaz dhe kur i drejtohet krijuesit, kur i drejtohet Zotit të madhruar me fjalën iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, o Zot, ty të adhuroj dhe ty të pështetem, nëse në çat rast nuk është në vetë dije, nuk është me vete, ai namaz nuk është në rregull, duhet ta përsëritje. Që do të thotë ka bë teknik, ka bë lëvizje fizike, a në aspektin shpirtëror është i shprast. Prandaj ai namaz nuk ndikon në përmirësimin e sjelljeve, edukatës, moralit, veprimtarisë së njeriu. Allahu e ka ndarë Fatihën në dy grupe apo në dy pjesë. Pjesa e parë është që i takon Allahut, ndërsa pjesa e dytë është që i takon njeriu të falësit të namazit. E mu mesi, ajeti i mesëm i kësaj kapitine është iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ne vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm prej teje kërkojmë ndihmë, që do të thotë se njeriu i dorëzohet plotësisht Allahut fuqiplot dhe në ato momente arrin që të lirohet prej të gjitha brengave të përditshmërisë së tij dhe e gjen qetësinë maksimale shpirtërore.
ka me mira, mira polec të antitrafikut, antidrogës, antialkoholit, të gjithë, si më thonë, fushave të devimeve psikosociale, derdhen me miliarda mjete për të parandaluar dukurit negative të prostitucionit, narkomanis, të trafikimit, të krijesave njerëzore etjere etjere. Ndërsa, e gjithë kjo do të mund të shmongej pa polici, pa gjyqe, pa ushtri, vetëm me pranimin e islamit nga njerëzit. Në momentin që njeriu e pranon me gjithë zemrën islamin dhe fillon të organizoj jetën e vetë përmes islamit, ai më nuk ka nevojë për frikë nga policët e nga gjyqtarët, sepse ai e ka frikë respektin nga krijuesi i vet. Jashtë qytetit Kisi Skara, një qytet fitues i shënimit Nobel në Amerikë, thotë unë jam menduar në mjekin e jonë. Jam menduar të shohë të smut të mitë të që ka qenë të stresuar në të gjitha metodat. Por thotë pësën, me namaz e kum arritur, me namaz, duke ju, apo, e kum arrit suksesin më të madhë, pa dhe mund të them në shto që namazi është si ilaq me një kundër stresit. Gjatë namazit me përsëritjen e vazhdueshme të ajeteve kuranore arrihen disa efekte. Në një arrihet efekti i përmirësimit të kujtesës së njeriu, e dyta largimit të mendimeve të kota, mendimeve obsesive, të cilat në mënyrë automatike imponohen njeriu. Do thotë arrihet një qetësi e mendjes. Dhe paralel me këtë do thotë një redukim i ankthit dhe me kohë ulja e disponimit depresiv ose përmirësimi i disponimit. Kemi një prej thënë ku të pejgamberet alejsam që thotë namazi është dritë për besimtarët. Se filozofia namazit që stanë më parë është që të ndaloj prej të keqës, të ndaloj prej haramit. Në mbarë botën ndryshojnë disa detaje lidhur me faljen e namazit. A është kjo një problem i madhë si për shembol ngritja e gishtit tregues, tekbiri në çdo lëvizje, lidhja e duarve apo diçka të ngjashme? Jo, forma e namazit, të gjitha ato kanë argumente, bajnë, dhe me thonë forma e namazit e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, dhe të gjitha ato forma janë të pranishme, dhe askush nuk guxon ti thot dikujt se ti mos u fal në atë formë, po falun kët, por e mira do të ishte që namazi të bëhet në mënyrë të mos shkaktoj kokçarje dhe të mos shkaktoj biseda të ndryshme, kështu që të përçaj muslimanët në mbrendi. Namazi ka të gjitha ato forma janë të pranishme, pra ajo është një tolerancë në islam, të gjithë kanë të drejtë të falen në ato forma, po në një trup, në një mes, në një xhamat ku janë mësuar dhe janë adaptuar njerëzit në një formë, do të ishte mirë që ti përshtaten njerëzit çasaj forme që të mos shkaktohen ndasi dhe të mos shkaktohet urrëtie, se urrëtia është më e madhe se mos praktika e disa xherave. Lejohet që derisa të mësohet mirë se si të falet namazi apo derisa të mësohen rregullat e namazit, të falësh edhe me një letër përpara, pse jo, ose duke treguar dikush se si bëhet. Në fillim të shkohet me falje, për shembull, me falje vetëm të gjumas, bile një herë në javë, pas ta i dal nga dal, ti praktikojmë ato namazet që kanë reqate ma pak. Forma me e lehet që të hy njeri u të falë namazin, e dal nga dal të zbresin edhe ti praktikojnë namazet, dhe më thonë, të gjitha ditore që ka janë. Kuptohet, në fillim nëse i rëndon dikën reqatet e shumëta që ka, reqatet, namazet, reqatet shumëta, do të thonë me farze, me sunete, me gjitha, atër në fillim të i praktikoj veç farzet, deri sa namazi, ose dashuria për vet namazin të zë vend në zemrën e ti, e më pas të filloj të i praktikoj edhe të gjitha. Forma me e lehet është vetëm tek bindja e personit, ashtu si shmendojmë le, nëse personi ka e kryon në vetë vehten e ti bindjen, se nuk dihet a do të jetoj më shumë se në minutin ose në momentin se kur fletaj, nëse e krijon atë bindje se nuk dihet, edhe padyshim se nuk dihet kur është fundi i tij në këtë botë, domethënë çdo moment pritet dalja e njeriu prej kësaj bote në botën tjetër, atëherë padyshim se kjo është një bindje që do të ndikojë në vet intelektin e tij, në vend mendjen e tij që ta praktikoj atë dhe ta kry urdhrin ndaj Allahu Gjellëshanu. Nuk kam fillu me 5 kohët me startu qysh me njëherë, pa jo kureshtja se si është me ufalë, si është me kry këtë obligim të madhë, këtë obligim parsor që e kemi njëtë, ka qenë diçka e paparashikueshme.
Po ai pengon në punën ju që e bëni tani? Falja? As pak. Po është një punë e thjeshtë që na. Nuk ka as pak pengesa, nuk kisha mujt me cek. Sigurisht kem termine që është në kohën e namazit, do më thonë bashkë në qatë kohë. Edhe kur t'jena jo kohë, në ndoshta njëherë nuk mund t'a fali bashkë në kohën e duhur mirë, po do t'a fali me njëherë mas ushtrime, apo nuk ishna thonë, ajo nuk u merë as pak kohë. Nuk ka mundësi që namazi me pengu, sepse e dim që për shembull nuk është pa tjetër namazi posa të tjere zoni mu falë. E mbrenda një kohës namazit ka dikum 3 ose 4 orë, mbrenda që asaj kohë 4 ose 5 minuta mund gjindëm për mund falë, shu se absolutisht nuk është arsytim që mund të pengoj namazin punë. Kështu namazi jo që nuk pengon, për kundra zi njëriut i ndihmon edhe ja lehtëson menajimin më të frytshëm që është i mundshëm të jetës dhe të aktivitetit të ti. Si në shkollim, në studime, në punë, në organizimin e punëve të ndryshme, madje edhe në bartjen e përgjegjësive. Namazi domethënë vetëm sa më ka rezervu kohë më shumë për me gjetë ku për mi realizu qëllimet e mia si në shkencë, si në punë, si në jetën time private. Përderisa para se me fal namaz, shumicën e kohës e kom kaluar nëpër kafeteri me shoqni të keqe, në punë të kota për cilën nuk kam pas asfalt dobi vetëm do. Tashti domethënë që jam larguar prej aty në xhana vazhdimisht. Me falin e namazit, unë e gjoj kohë shumë ma shumë, edhe më përkushtu për familjen tamë, edhe më përkushtu për shkencen, edhe për punën, edhe për jetën tamë, kështu në përgjithësi. Falin e namazit është shkaku i cili njeriun e pregadit që të jetë i sukseshëm, në çdo pore të jetës. Nuk më pengon, për ndoshta veç më jep vullnet dhe më shtynë me punu ma tjepër, me më pengu asese. Të shprejt, jam në punë, jam njeri i mirë. Akoma jam i ri për të falë namaz, a jenë të arsye për mos faljen e namazit? Shif, fjale jam në punë, nuk kam kohë, është e shprast, e kotë, se shumë pak do të hargjon njeri u kohë nga jeta e ti nësa i falë 5 kohë të namazit, shumë pak. Disa ulemoa kanë logaritë se 2% të kohës së ti, gjatë jetës së ti, mund të hargjon njeri u duke falë 5 kohë të namazit, që do në thotë kohën nuk është në pytje. Jam në punë, kuptohet se njeriu edhe në punë kur është gjen pak kohë të ndezë një cigare, të pinë një kafe, të bisedoj diçka, më thonë jepet mundësi edhe ati. Jam njeri mirë, nuk ka kurfar kuptimi që të jetë njeri i mirë e të mos falë namaz. Se i parë i mirë për me qenë duhet jetë mirë me krijusin dhe të zbatoj urdhrat e Allahut e të jetë i mirë. Nuk di si mund të jetë një punëtor i mirë në një fabrikë të thotë unë jam punëtor i mirë i fabrikës e të mos shkon në punë. Jam nxënës i mirë, mungon në klasë. Jam student i mirë, nuk pregaditet. Pra i mirë për të qenë te Allahu, duhet të zbatoj urdhrat e Allahut, dhe atëherë është i mirë. Jam i ri dhe kjo është një prej gabimeve se namazi bashkë në rini është i duhur dhe është i vlefshëm. Një i ri për ibadetin e bërë shpërblet me shumë sevape se i moshuari. Për pak ibadete i ipën shumë shpërblime. Nëse e dëgjojmë një njerëz duke thënë se un jam njëri i mirë, jam bamirës, nuk ja du të keshën askujt, i themi fale edhe namazin, do bësh akoma njëri më i mirë. Pejgamberi a.s. transmitohet prej ti se knatësin më të madhe në jetën e ti, dhe më thonë gjithmonë knatësin më të madhe ka pas gjatë faljes e namazin. Allahu Gjellëshan e huthot, o ju që keni besuar, kur të keni besuar, kur të thirën i ditën e gjuma për namaz, lërën ishit blerjen dhe vraponi më njëherë për të përmendur Allahun. Si kur ta dinit, kjo është me dobishme për ju. Kur të kryet namazi gjumas, atëherë shpëndauni në për tokë dhe kërkoni mirësinë Allahut dhe përmendeni Allahun shpesh. Ndoshta, do të shpëtoni. Çfarë është vlera dhe obligimi i namazit të gjumas? Namazi gjumas është namazi javor, i cili është obligativ dhe arsijet shumë letë mund dikush të gjenë arsije për mos faljen e namazit. Dobit e faljes së gjumas janë shumë të mëdha, nga aspekti, sidomos nga aspekti shoqëror, kjo është një takim i muslimanve gjatë javës, qajtje e halleve, pyetje e halleve të njëni qetrit, të mos lejon që muslimanët të largohen për njëni qetrit, nëse nuk mund më utaku 5 herë në ditët,
bere obligative që brenda javës të takohen njëni me qetrit, të adhurin Allahun dhe të pysin halet e njëni qetrit dhe të ligjeron ligjerusi i lagjes, i fshatit, i qytetit të trajton qështjet mendoj, aktuale të cilat i preokupojnë atë mas dhe kështu që vlera namazit të gjumas dalon nga gjdo ibadet qetër bashkë sikur namazit tjera. Namazi i falur me gjemat siguron barazin, vlazërin ndërmjet muslimanëve, rrit dashurin dhe mardhanit me styre, gjemati mblidhët dhe bashkëbisedojnë me njëri tjetërin. Në këtë mënyrë mësohet për ata që kanë hale e nevoja e për ata që janë të sëmur. Gjemati është shembulli me i mirë që muslimanët janë si një zemër, si një trup i vetëm. O qëfar vlere ka e namazi i natës? Namazi natës është ai cili nuk zavendësohet me ndonjë ibadet tjetër. Allahu ka bërë mirësi mbi robin. Gjatë natës është një kohë kur duaja pranohet. Është mirë që muslimani ta kërkojë atë dhe ta fitojë mirësinë në këtë botë dhe në ahiret. Ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam se namazi më i dashur te Allah mas farzeve, mas pas ku farze, është namazi natës. Atë dën Zoti shumë. I dërguar i Allahut sallallahu alaihi wasallam thot: Zoti hyn i bekuar dhe madhështor zbret çdo natë në pjesën e tretë të saj, në qiellin e botës dhe thot: A ka ndonjush që më thërret, që ti përgjigjem? A ka ndonjush që kërkon diçka nga unë, që t'ia plotësoj kërkesën? A ka ndonjush që kërkon falje nga unë, që ta fal? Çfarë vlere ka namazi në Mekë, Medinë dhe Mejidul Aqsa? Namazi në çdo vend në rrugën e Toksor kudo që të falet është i njëjtë. Mendoj për xhamia sa flitë për xhamia. Xhamiat kanë vlerë për namazit jashtë xhamisë. Ndërsa xhamia si xhamia dallojnë vetëm 3 në rrugën e Toksor. E para është Mesjidul Haram, pra Qabja, ku një namaz dallon në Qabe me 100 mbi 100.000 namaze jashtë Qabes. Një namaz në xhami të pejgamberit sallallahu alejhi vesellem, i cili quhet Mesxhidi Nebevi, atje dallon një namaz nga xhamia të tjera mbi 1000 namaze, do të thonë shumë fishohet. Mesxhidul Aqsaja, i cili është në Kudus, për fat të keq është në rrobinë e Çifutëve tash për tash, por atje një namaz vlen me më shumë se 500 namaze ndaj xhamive të tjera, por pos Mesxhidul Haramit dhe xhamisë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pra kjo është vlera e këtyre tre vendeve. Qëra xhamia janë të barabarta, të gjitha në rrugën Toksor kanë të njëjtën vlerë. Mos falja është gjunah i madh. Tallja me ato që falen është gjunah më i madh. Pengimi i atij që falen është nga të kufrit. Domethënë të pengohet një njerëz që fal namaz nuk ka ndonjë gjunah më të madh dhe nuk ka ndonjë urrëtie nga Allahu. Fuqi plot dhe ndonjë dënim, ndonjë ndëshkim më të rëndë se për njeriu që e pengon tjetrin të mos i lutet krijuesit dhe të mos i bjen në sejdë Allah. Allah calls those that he wants to call. So what I can do is I can offer my life as an example. And many times I have people who say, look, Mustafa, we've known you, tell us about Islam. So I have an opportunity to share the Quran with them. But I don't judge them if they're not. I leave the judgment to Allah. Profeti alayhi salam ka thënë të gjithatë. E dashti Allahu më shumë. Na krijuesi. Durim të jashtëzakonshëm, se jeta i sinqert gjithmonë. Bursteti, trim, i mëshirshëm, sentimental, shumë i dashur. E plot të plot vlerët të tjera është unikat në botë. Për fatë keq, na nuk e studion. A njëri, po është profet, që Zoti e ka dasht edhe e ka dërgu njërzimit, për çka na ma shumë e studion një filozofi, e plot të shkencët të tjera, që truni prodhon shkencë, po çka do të dituri hynore, ose të enatyshme, ose sistem jetës. Kështu të kuptohet Kurani edhe hadithi praktika e profetit. Urdhërimi në punë të mire, sidomos në namaz, është obligim i çdo besimtari. Nuk është obligim vetëm i hoxhëve, i teologëve, por urdhërimi për faljet e namazit është obligim i çdo besimtari dhe shpërblimin e merr të plot çdo njoni që i vepron dhe aktivizohet në këtë drejtim. Inshallah, secili fillon sa më parë. Unë kam dëshokët e mi, moshës sime,
Do të thëmë, ndoshtë të pak matri, që bashkë me mu, e qajmë atë kohë që nga ka kalu, atë kohë pak e të edukatë. Duhet të kemi kujdes shumë ndaj namazit, kur dije se edhe një prej çështjeve të para që do të pyetem, do dhem llogari të para Allahu xhaleshanu në botën tjetër, do të jetë namazi. Allahu xhaleshanu i kam thuar besimtarët se namazi nuk lihet në asnjë formë, në asnjë situatë, madje edhe në luftë kur je, duhet të falë namazi. A mund pajteni njëri me thanën pa hap bukë një herë njaftë, me mjaftën për një abdet, pa hap bukë dy herë në vetë. Namazi është më e rëndësishëm se sa ushqimi për trup. Namazi është më e rëndësishëm, më i vlefshëm, më i dobishëm për shpirt se sa ushqimi për trup. Pejgamberi alayhis salam ka thonë, thot falun në këmbë, salli qaimen. Nëse nuk mundesh, atëherë ul. Nëse nuk mundesh, atëherë edhe shtrir. Qoftë në liri, qoftë në robni, qoftë në luftë, qoftë në paqë, qoftë në rrugë, qoftë në vend, shtëpi, vend, qëndrim. Asë njëherë namazi njëriut nuk bi përderë sa të ketë metë në kokë. Namazi është diçka që duhet kryer, prandaj çdo i ri i cili do të hynte namaz, kishte me vret më smirë ti vetë, se çfarë do të ndjente më pas. Do të thonë se është e kotën me fol ndoshta deri nesër mëngjes rreth ndjenjes së cilën krijon namazin, nëse ti vetë nuk e përjeton, është shumë e vështirë me kuptu. We have to behave the way Allah taught us to behave. Nuk ka të drejtë njëri që nuk fa namaz me e që lirë të këzotit. Më rëzit për djelet Allahut, në thith ajt lirë zotit në planetin Allahut. Nuk ka drejtë. Sepse, po thët jo mëslimon, ke fjala vetëm për mëslimon, po deklarohet se jo mëslimon, ndërsa po vepron që kanë kundrështon, atë që po deklarohet aji. Pra të arsye, nuk imaginohet qështrin islamet që njëri ju tjetoj pa falë namaz. Namazi nuk kompenzohet me asgjë tjetër posa me namaz. O vëllezër musliman, duhet të sillemi mirë, të jemi fjalë ëmbël të buzëqeshur, edhe me ata që nuk janë musliman. Duhet të jemi shembull me moralin ton, dhe t'i bëjmë ata që ta duan fen ton. Alif